Duar trokitjet nuk mungojnë kur Albin Kurti i bashkohet këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje. Me entuziazëm pritet edhe vet lideri. Pas kësaj, Visari Meri nuk hezitoi të kritikoj drejtuesit e koalicionit PAN për vënesa në krijimin e institucioneve. Visari Meri tha se PDK, AK dhe Nisma po i përgjigjen negativisht kërkesës së qytetarëve për ndryshim. Kërkesës së popullit për ndryshim në zonë, koalicioni PAN përgjithsisht po i përgjigjen negativisht. Ata vazhdojnë me avazën e vjetër, duan ta mbajnë kapin e shtetit. Po e blokojnë konstituimin e kuvendit duke e bojkotuar seancën konstituime. Pavarësisht votës së qytetarëve, ata insistojnë ta mbajnë shtetin e kapur përmes pushtetit të uzurpuar. E në zgjedhjet lokale të 22 tetorit, vetëvendosje po pret që të dalë fitimtare në shumicën e komunave të vendit. Edhe për këto zgjedhje, këta tani më janë gati. Kjo pasi më 22 gusht, ky subjekt politik do t'i dorëzojë në KQZ emrat e kandidatëve për kryetar komunash, bashkë me ata të asambleistëve. Lëvizja e vendosjes ka dalë në 11 qershor subjekt i parë në 10 komuna të Republikës Kosovës, kundrej 2 koalicioneve të 11 qershorit, dhe prim në 6 tjera kundrej partive politike të Republikës Kosovës. Zgjedhjet e 22 tetorit do t'a konfirmojnë në 10 qershor. Do t'a konfirmojmë se lëvizja e vendosjes është jo vetëm subjekti më i madh politik në vend, por edhe i vetmi që ka rritje të qëndrueshme dhe të armët të sigurt. Në këtë mbledhje, krerët e vetëvendosjes kërkuan angazhim të të gjithë delegateve, gjithandej vendit për zgjedhjet e 22 tetorit.